A, va, va, që të po shumë shumë, edhe me mjaltë. Përshëndetje gjithëve, mirë se vini në Spicy Show, edhe e kam nderin këtu me pas afër meje Robert Berisha, mirë se vjen. Mirë se të gjeta, Toni. Qysh po nihesh? Pa e ke ftu njerin që s'ka hongër djegst kurrë n'jetën e vet. Edhe s'jem marakli i djegstit, po unë kur t'ja dha fjalën dikujna, Do të thotë që është hera parë që kësi djegsje të fort. Do me thonë me më qëllu në ushqim, nuk jem asi tipi që janë kona e kthej kamaririt, a din se çka, a din se paske qitë pak djegst, nomi s'bohet, po qështu që, qysh mi paske reniti. Po dhe, po, jam për jeshi, jo? Për jeshi, po thua. Po, po. Okej, para se me ja fillu, Po t'jap do këshilla. Zakonisht, kur të vi musafir, ju tham që seni i parë që të me po, mos me prek sytë. Po, normal, që të duhet. Mundet me djeg. Edhe fillojmë me pyetjen e parë. Po para se me ja fillu, pe kërkojmë pak që. Pe ngjyjmë pak, ha? Queso sin queso. Në shkallën e Scovillit mbi 2000. Është një farë shije si djathi. Kurgja ka një shije të lezetshme. Masi koka e para, s'do me thonë që, që ka me konë shumë shumë e djegst. Që më të koftë që kjo pak për ty. Që e tash ti, e kem një farë që në përqes ma shumë. S'di në Zvicër e përdorni këtë fjalë që ne e përdorim këtu shumë, hajri e doftë e A? Atë të dytën s'pe tham. E qesë montazh. E qesë montazh, po. Do me thonë me ongër shtane, qash. Që pe bom një qizë, shto. Ajde. E kem zakon. E këshim njëri të sy. Ti ja paske marrë dorën, ja paske marrë dorën, e paske... Po, që të sanë të mirë... Ka gjama ke lakë që të pulë. Nice, ha? Qysh po duket shija? Pe paramendoj që ako më ndodhë që nena. Ma një farë djegësi që... Je, lezetshëm. Po, që durohet, përballohet. Po, nuk, po, thjesht. Ama një shije kështu të lezetshme. Ti shkum vllau jem. Po. Pishtujtja kish nisë. Po, e tha. Fafaronat nuk janë shumë djegësa, po, po do me thonë qash nuk i dilshën, edhe atë langun e teglës e pikë, si, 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 si ujë. Vllau jem i madhi. Po dikush e përballon? Si kum gohesh, po dhe, ja lyp organizmi. Po, po. Në rregull, qëtu i kena nëse veç... Nëse ndodh diçka, nëse ndodh diçka. E kemi edhe zjarrfiksin, po edhe... këtu, këtu të ndihmojnë koxha. Rob, Kur ka mu plak emisioni, robi plaket kur do vet. Pa unë s'e kam nërmen mu plak, emisionit që i teket mu plak, në të plakët, që 6 vjetë është, jënë bo si vjetë, edhe o të shku mirë, kështu që po plakëm bashkë. Unë veç më me thomë që me pe di që është në Ti e konë? Edhe është shumë një vibe i mirë, bile u konë një ndër emisionit që jam kënaqur mas shumë ti. Mirë, mirë. Zakonisht, um, e di që edhe humori jot edhe je mbreti i vicave. Edhe ato të, të me pika pika. Po. E, kështu që shkojmë me sosën e dytë. Me sosën e dytë, a, do shkojmë. E, Pe përdori pulën e njëjtë. Përdori. O nale dorën, o Allah. O, më fal. E s'ka lidhje. Më shkon Letra dora. paskëm. E, kjo sos Kjo sos, është një sos meksikane. Okej? Gringo Bandito. Në shkallën e Scovillit mbi 5000. atë ka me hi nëpër restorana meksikan. Po. E me shku në tualet. Po. Të ne. Nice, Do me në thonë, tualetet. edhe era të tualetit i vjen pak më ndryshe sheri që të ve djegstimave që i hojnë ata. Fix, fix. Kogja një erë interesante, po edhe e përballueshme. Me bo pajiri mullin pllaka, djegstit e meksikanëve dhe atë fugën një hojnë, për të kalë Hajde gëzuar, Gëzuar. Toni. Hajri e dofte, e qoftë. Po. Nice. Jo, jo, ti ja ke morë durën, po... Se ma spjegove fort mirë, që mas që ti të parit, ky i dyti nuk duket, a din qaq shumë se e ka një farë djegësi tjetër, po Ky vjen pi përmasit. mrifsha dhe që të... Mirë, mos më rifsha. Rob. Ka plot thashetheme që je ribashku me Norën, cila është e vërteta? Po na, faktikisht, nuk jena ndo asnjëherë. Qatë që i kena raportet e mira, që do me thonë, diçka është ndomja. Se te plot njerëz ndodh ajo, po sidomos te shqiptarët. Divorcat janë të këqij, do me thonë, jo që s'folin ata mes veti dhe familja e tynve, po as kojshia e këtynve me kojshitë e këtynve, mu pa rrugës nuk folin. është keq ajo. Po te s'po te fmi, raportin dush me majtë mirë, ki jetu 10 vjet, 15 vjet me një njeri. Ku me ditë çka me ndodh, shpinën s'bën m'ja kthy, e na qaq raportet i kena të mira, kështu që këto portalet e këto me bu me të pa dikun një pushim, me të pa me një darka, me një diçka, ko kanë kthy. Ose ka folë e me një intervistë diçka mirë, pse me folë keq për njëri tjetrin, kur e kemi edhe një, një qikë edhe kështu që nuk ka kurgjo. Do e keni farë lidhje prindërore. Gjithë ka me kon ajo, gjithë ka me kon ajo. Mesazh edhe për këtë prindërit, do më thonë. Ashtu pra me mësusën. Se këto ndodhin. A i kiti mirë raportet? Po, në mirë, super. Më thonë, kam, që ato ta bëna pyetjen se dhe unë ta pak ma i shlirë, se po. është pak uh, situatë e kena fol këtë po, sem, kështu që... Efekt. Perfect. Oke, Rob, po shkomi me pyetjen tjetër, edhe me... E vërteta. E treta e vërteta. Angry Goat, në shkallën e Scovillit mbi 20.000. Hajde hotri kësaj të qikës. E, po, në këtë për hotër ne i po me. Pas kanë gjyrën, si kur të shkon barku. Okej. Hajde. Veç pak se... Okej. Shkojmë. Një, Shkojmë. Dy, tre. Gëzuar. Gëzuar. Pi shkofit bombe këto tonë këta sosa, që kanë ato senet që ndjeksa që shtu janë, veç pi specit janë, e kanë përmbajtjen, a kanë edhe nejsen tjetër. Kejt pi pecit janë. Pi pecit. Po. Po. E, i përzin zakonisht. Amo, nëse nuk gaboj, që kjo është e përzin me tri lloj speca. Për me ardhë deri në qatë nivelin. Amo e ka një djegës të lezetshëm. E përballueshme. E përballueshme. Shkojmë për shembull. Ashtu, si, si mbas renditjes janë krejt këto. Po, po, krejt shkojnë kështu. Të kallzoj që nena, unë tu të kallzu ty, o, kur të e provoj që të. Për me që kjo është kogja, kogja e ronë, po nice, për, e përballueshme. Rob, çka e konsideron e red flag të një femër? Qyre, tu ja nisë pi vetë, në adin, mani unë e qesë edhe në femna. Po krejt çka mshef, të na është fatkeqësisht që kjo, do me thonë, a është problem prej lidhjeve të kalume, a din, diqysh se me tu të në konë s'janë të lira. Sidomos mashkët shqiptar, gjeneratës tem. Me thonë, s'ke mujtë me shku ti te tezja me nonën tone, pa e vetë frajerin, e thërë me, sa për rënë, e kush aty me shku, e a din edhe kanë morë qika trauma dhe ankth. Edhe ma ne shkojnë si tu mshefe, tu, tu, si tu të rrejt pa pas nevoja një këni. Kështu që si, si t'ja nisë që ashtu, a din si me mshef diçka, mos me konë të lira, mos me, me të rrejt, edhe femrat e kanë inat me i rrejt mashkulli. Me bo me ja thonë drejt. Që aty për që aty qartët pak, po ma ne ka ma shumë respekt për ty dhe ta falë ma letë. Kështu që që ato është, që ajo si t'ja nisi me mshef ka pak e me, si me rrejta një këni. Ajo është, dije që është red flag. Okej, nice. Ne, nëse e Mos kisha mi hi ma qitë unë- thellë mani, a din si me bu mi hi ma thellët aty. Jo, normal që që në A, po shumë mirë kupton. që është që edhe unë e kam qatë pjesë zakonisht rrana qëto senet nuk janë të hishme edhe tu besimi. Shkurt e shqip që tani e thejet një diçka mos s'më krijon raport. Po, për me kriju një raport tjetër, wow, çfarë që ti më thosh? Shkoj me sosin tjetër. Son of Zombie Në shkallën e Scovillit mbi 30.000. Kështu, kështu e çfarë? Jo, pe ngjyrave të kokan. Po, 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 e, që... Mu s'më pëlqen shumë shija, po dëve, të Shik. kreshi si pëlqen. A po, a? Kresh është i veçantë. Po, valla. He, he. He he, ha ha ha. Që kjo ngjyrë është kur t'ja nis mu të ndreq pak barkqitja. Fiks. Dhe në të vetë doktore, qysh jem, ma mirë, ma mirë. Okej. Hajde, bro. Bujrum. Mas ja kena nis me gëzuar, për vazhdojna që. Aha. S'pas ka pos faj kresha, që kjo është, apo? Se pas ka dhe shinë që është keqe. Pak si xhem marmeladi koqave, veç i prisht. Pa afat. A i tutësh të me seneve që janë pa afat? Kush e cakton që po. ato? Janë dy. Me 22-tin, edhe mas një vjete me 22-tin për delka. Ku për delka i sakt që me 22-tin i del? Qysh e di une, është data e shitjes edhe data e prishjes. E prishjes, po. Po. Tash në varet, jogurtat për shembull është data e shitjes. Bravo. Se jogurti kur të bëhet edhe nëse nuk e bëj edhe gjiza këtë me lon për me dalë pi afatit, për me bë gjiza ja, kupton? Që ashtu është. A mikrobet hinë, domethënë është e shëndetshme nëse. Domethënë, nëse bleni që është jashtë datës, it's okay, më është konsumu. Jashtë Që ashtu. Nëse prishet, është Veç të na shkruan edhe e shitjes edhe e prishjes. E, në Një jogurt Zvicër, e në Zvicër është veç e shitjes. Fiks. Është e shitjes edhe e prishjes. Domethënë janë dyja dallojnë me ngjyra, nuk e di ç'i kanë, po qështu. Qështu e pa të shijen kjo. E kam një pyetje tjetër, ju një pyetje po dëshmi plotësu do fjalë boshe. Okej. Po koncentru. Taram. Okej. Një fjala shumë fjala aty ka. Janë tri, po shkojmë një ka një. Hajde. Okej. Kur nuk kom fjet me... Me pijama. Okej. Në thonë ti pijamat... Unë e kum lind me 28 janar në pik dimnit. Edhe ftoft se kom kur. Dhe pijamat janë për pleq. Po mos mërdhin është. Ja, heq. Heq, heq. Cullak s'kom qef. Kështu ketë komplet do kanë qef që ashtu cullak me flet, jo. Veç me pijama jo. Qysh e di, është një vend në Francë, një ishull këtë shkojnë cullak. Dhe ke vetë. A keni? Mere që t'informot ku është qaj vend. Ti u shkoj me pijamat ja u kolli shpirtin këtë, ti tranaj, ti plasi. Nudiste thirrët, île nudiste, frëngjisht. Po. Edhe aty, do më thonë, shkojnë në magazin, market, blejnë. Krejt, krejt, krejt. Krejt po, janë ata po, desh, ata janë. s'kan, ama është naturist thirrët, ta din si vaj. Ka, kësi vene plot edhe I përshëndesim. ofër neve, i përshëndesim, unë s'kam qef me shku, me di që është një moshë e caktume. Po do pleq me bo mi po aty. Po dhe? Aj, na, sholla e mërime dhe na qatë pleqnije, Ja, më po. du, që ashtu po. Shkojmë. Shkojmë, E dyta, s'mund të jetoj pa, pa i pa shumë sene, veç që për shembull pa seks. kuptohet. Kuptohet? Kush është ai që jeton pa? Pasha zotin, po, qa ka pi natyrës, pi zotit që i ka folë, s'jetohet pa to. Vallaj. Edhe në ku mujtë me thonën e pa ajër, po dihet pa ajër, s'jetohet, po... Une e zgjedha që to. A ki po dhe që i rinë edhe folin edhe fshin ka pak, edhe. Po, një dojta me ka. Por zoti, po dhe këtu nejt, atë po vallojnë kesh atje janë këne, po s'uni A, në kqyr këto tepia, tash, po zakonisht. atë pija po. Po, veç i nu. Ajo është. Përshëndesim Dan Age. Okej. Nuk kam qef kur njerëzit Nuk kam qef kur njerëzit rrajnë. e kuptueshme. Kur ka direkt me mu punë diçka, se ai me rrajt vallojnë flajta me 10 femna, që ka thonë hë gjashtë haram, ka thonë është rren se haram nuk është po rren. Fiks. Që është thotë? Shumë e kuptueshme. Arab, shkojmë me sosin tjetër. Që që dojnë 5 shit frëngjisht? Sank. Po, është i 5 të shkë. Oui. Me non. Peppers Up. Në shkollën e Covidit mbi 40.000. Po, ma i langshëm ku. Ma i langshëm, po, fiks. Që unë të e ngjyj, aty në mu ka rrit menja, të e ngjyj kështë edhe që ka met këtë. E, shko më të djek bëta mëre Robert. Ideja e kujna u konë për qëtë krejt qëto? Ti ke ardhë me qëtë ideja, po? Është një ide amerikane. Po, po për qëtu në Kosovë ti e ke po? Po, në Kosovë po. Me shkallën e Leskovicës se ka emision me djegës, po me matjen e nivelit djegësit nuk ka. Më thonë kam veç sosa edhe një ngjyrë edhe thuje ose djegësa, shukon ai emisioni i haje ose thuje. Haje ose thuje, po. po. Amo nuk është koncepti një. S'është i njëjtë këtu, ndash thuje, ndash mos e thuj këtu, po dash nga me hongër. Ha, pe pi ujë, po. A ka pas dikush... O, ba që të kaj djegës. E pse thojnë ujë në zbën? Ujë... A mu s'më djegën, se në e po ta vish se mm kesh esht. Po të nevoj. Jo, po edhe po kam qe pak me mja shiju kësaj tjeze se tash jam përzi. Po, po. E, a peshe, a, e vjen efekti shumë ma vonë. Po. Po, e, ky për shembull duket, po që ky vjen pak si ma direkt. A, që, që kjo xhahili po më duket. Po, ky, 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 he, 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 he. Robert, kush është personi më i famshëm në telefonin tënd, edhe a gëzon m'ja çu një voice tash? Ma i famshëm. Po, dhe? A do të me koni i famshëm, a për mu? Për ty. I rëndësishëm i... I famshëm për ty. Qika e më Rene. Çoj një voice? Që, që sa mirë që ku telefonin që të? Mu isha me gjithë pa syza. Sa vjeti pa të bojza për me, Rene? Një mleti bën E, ui zotë. që tashën në maj. Një voice, a? Aha. Bab, veç doshta me këqyr, a je mirë se unë jem të ongër djegës në një farë emisioni, edhe të thiri kur të kry krejt këtu, dënë babi shumë. Se të, se të thirë, me bo mos mi kallzu të thirë. Ja, po, po. Qiki edhe te, apo? Shumë Ti, ke oj. cute. Po, unë, mo baba thojnë, baba është për qika. Edhe qikat e për baba. Edhe qikat janë për baba. Fix. Shkoj me susën e radhës. Aj, Shkoj me susën që thirret. mirë e kena qu dhe qëtu. Nice, u konë shumë letë për mu, për ty. Tuk që e keni qitë mjoltën qëtu, shlogën këto do me thonë, Këto janë për dekorim. që tash duhet me shtrëngu mirë. Okej, Robert, shkoj me susën e radhës. Da Bomb Evolucion në shkallën e Scovildit mbi 200.000. Kjo sus e ka një shije, s'ka shije hesh, kjo është domestos. Po, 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 a, kjo është e ka një farë niveli, po ma mirë për ta që qëto, se me, a di pse? Ku do me qitë kështu, me ngjyrë, a? Ma mirë qëtu se më, Ah, me okej. tra në gishta, s'është ide e mirë, a bëde? Që të thonë be, kur edhe gishtat mujtë me t'i kolla, A, gishta shkojnë flakë, po të kallzoj, të kuqën. Oh, yeah. Do me thonë, Do me thonë, njeri që s'han djegës të korë. e hanë qëta, Jo, jo. shumë i ka punë të më mirë. Para më nënë, du më ndru tash ketë tripi, tash të janis me ongër, pishtë mas ti emisionit, Djegës. të lypën e veç djegës. Po, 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 po. Ja, me qëto, Se kisha po ditë. zakonisht, si ta e qëto, që e qëto, Po. fiks, ne se të keme, keme thonë, po du mi ble. Hajde të këshyrim, E këshyrim, hajde gëzuar. yes. Do me stos nuk më pikur, një shko një herë të keqe e ka. Mm -hmm. Zdësha me përbija jo. Mu s'po më djeg heq. Ja ke marrë dorën. Po. Cilla epizodë që kjo? E katërta. Ko gjaj djegës që kjo. I përballushëm, po të speca që janë shumë djegës, a ki po edhe të shtin mu kull. Po. Kjo, Që kjo edhe zonin ta hupa, po këtën djegës ti. Po, po. Kjo edhe thujnë edhe tha, në thamën me qitë djeg. Qatë, Më kallzohet mu me gisht mos me prek, po dihet me njerë. Ama ka, ka luse. Të këshyrim. Si ziza po të qëtë ka që kjo. Edhe a mund është më nalë? Ue, që këtë nuk ka Ma për mjallë se pas na viqit më manë mjallta. Mjallta i ka dy efekte këto. Ta qetëson pak, a? Ta qetëson ata shqetëson. Pse e kështë? Se është një farë mjallte. A si mjallte që blejet në për... Në për... në për këse pumpat benzinit, a? Po, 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 janë në farmaci zakonisht. Amo janë për djekës, a? Se për, për ndryshe... No, no, Ka gjaj djekës që kem. e përballueshme. E përballueshme për vete, vëll. Apo djek fyti. A mon është jo pyte, a di qysh është? Sidomos une, edhe këngëtarët nuk kanë, nuk ka mirë me hongër shumë këtë djekst, për shkak telave të zonit. Po. Edhe unë e kom e knu, edhe jem të e bu albumin, kështu që mi bu vet, vetës keq mi bu, a kupton, Nuk është për e e dore. Po, po, për klika. Ha? Qa ashtu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 e kom Nice, prue. nice, Nice është, a? nice. Mu ma ka bllu po këtë qëtë onën e, jo, po që knena pak. Edhe, edhe nuk nin mirë, që ashtu është. Po, po, fet. I që ujit bërë ma keq. Po, po, ama unë sot të më djeg. Bashkë kisha pos që vëdhem vllon te me, me, me provu. Po, e Qëto? tjerë me be. Vjen, vjen apet me vlla. Me Pulina, vllo ema i që i bjen saksofonit aty në, në emision. I shkon ide e mirë me pru ato. Po, valla. Fix. Për me e përmene albumin, do është një pyetje rreth albumit. Qysh ka më qytë album? Albumi, alo titullin se ja kom gjetë, të albumit, jem Okej. në bisedime kështu me, se është albumi jam i parë, Okej. që jem të e bu edhe jem të e bu me shumë dashni, edhe me instrumente live, kom e tinglu live, diçka që s'ka poste na, Okej. se tash është ketë sintetik, veç me studio. Ti e din dhe i dikon po. kështu që shbon ato bitat e senat e në këne. Unë jam muzikant me shkollë edhe pianist, edhe kum bu muzikë ta jetën me, me benda. Edhe në emision e kom bendin, e ke poti që është tinglon, kështu që gjëna është me bu në një album me me kompjuter, Ja, ja, me, ma- me ma një organik synth, diçka, që ma- ashtu. ma Kështu groove. që Okej. Tek qyrin ke qysh po dalin senet edhe nështë zakonisht e bujnë ata titullin e një albumit me një titull një kongës, po. a din? Po nashta unë e bëj një farë përmbledhje krejt ashtu edhe ja gjejmë diçka sa ma interesant. Nice. Që Po më është pëlqen, ma du mi gu ma vonë, no? kismet, ka shumë senet mira. Ë, Robert, a po të pret të një kusht e shtëpia kur ta mbaron ditën, a je alo single? Në shtëpi s'më pret kërkush, e kam një macë, që ja kum ble qikës, edhe nuk mundet me marrë qika njerë deri sa del ajo në shtëpi, që janë të e rregullu, të e renovu. E që aty ku janë për momentin nuk lejohet kafsh, kështu që më ka met mu që një 3 muj ditë masa, edhe maca më pret. Që emrin? Luna është e bardhë Scottish me asi vesh, vesh të shkurt, shumë e bukur, shumë e lezetshme. Kur s'kum besu që macat kanë me më hinë qef. Ma shumë i kum pos qef të qentë, Po, da, po macat ishin Jemi rrit me qena, din, e tani moca diqysh. qashtu, unë kur Ma kum e vogël kum lujt me qenë shumë. Ose qenë të mallës, apo e din. Po po, qarit. Qyra ta bën mi fshika pak ajo. Ban. Unë e veç ato më shku një, po... Qysh po njësh? Super jam deq tash. E Ti ma përballueshme. spjegove krejt pak a din qysh është kjo tash intervistë edhe mu koncentru edhe me djeg ti me konë me antarë të familjes ose me njerëz që i ki shoqni kështu e jeti mu para kamerës qysh të vjen pak ajo se sytë lotojnë, hundë shkojnë Fix. po e përballueshme e Mirë, tash, po. përballueshme Shkojmë me susën tjetër, Naga Knockdown. Naga Knockdown në shkallën e Scoviltit mbi 400.000. Edhe gishta se edhe kja... Opa. O, e më shkoj dora. s'ka lidhje Më shkoj dora. edhe që ky e pas kanë ngjyrën si që ky tjetri para këtina këta janë gjajl A, ky... a shkojnë mani të zvoglu ka pak a keq shkojnë të uronue Valla, qëre, tash me të kallzoj për qëtu i dhe qëto, që të dyja duken pak ma lehtë, tani që kja e ka atë efekte. E kja ka Naga Knockdown nëse nuk gaboj në shkollën e Scovillit, po, po, në shkollën e Scovillit që kjo i ka mbi 400.000. Dhe më thonë Tabasco, nëse e këshyrë mi ka përafërsisht 50.000. Dhe më thonë me ka 4 herë më të fuqishme. 4 herë më të fuqishme, po. Është kogja, kogja djekëse dhe kjo. Hajde, hajde e doft. Që kjo e ka një shije të do chicken wings si buffalo sauce që është në Amerikë ja isha shumë e pat qatë shije. Qëre, dikur edhe guha për zhitet kejt, s'din mo. A din? Mësohet. Jo të janë i mu pak me qëto sene, mirë i keni menu. Ja, po, na kështu, kur e kena bo konceptin, 3 muj ditë, veç për tomër kena menu. A di që po jenë mirë se nashta s'kom qef a din me hongër djekst. Edhe mania pa ta shti vetin në kry që a din u s'mo janë e kne edhe pse kum provu do speca do gjahila edhe një me ata që hojnë shumë djekst po jenë mos gabo me provu qëta. Po po vjen mirë që dej qëtu e, e shtyva. Këtu të kopin ma vonë, ama djeksti s'ka qa djeg mo. Po, të kop, të kopin efekte ndryshme. E, që ato po i presim, Apo djeg keq? Pasha zotin që ky ma, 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 ma lehtë e përballova çto se këta. Kja, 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 kja të vjen për mos, ti se për, ti shdi, pip. A këto po dash ka me qunë gjaku. Masi pi për mosit, E, që ke për mos? qa ki për e para, që te burë. Hajde. Hajde me pyetjen. Jo, Roberte. E, Roberte, valla, ku që e ke përballu? Po. Po, valla. Ti po, ti po gjeti alon, hajpi atë me epizoda tjera. Mos gjëro çdo ditë. Po të bjen se harpi zicës po këshirë mi Po, shfrytzu qa, mjek. e, fiks, që do e po, ta, po do të mi shfrytzu për një herë, tani mu, s'po, m- alo jam në efekte sosa. Robert, tregoma me emër, me kënd s'kishe bashkëpunu kur në tregun shqiptar, edhe njënë me të cilin kishe pas qef me bashkëpunu. Unë janë dy pyetje me një pyetje. Po dhe, Po, jash. a din qysh, nashta me kënë s'më kish shku, a din kështu si s'kisha Okej. bashkëpunu me një, edhe pse mundet me dalë interesante edhe krejt, po dyqysh si musician, si muzikant me shkollë edhe që e du fort muzikën, krejt zhanret kisha mujt me bashkëpunu, po me një rapsod jo, do me thonë. E Tash, Okej. këta janë me qitelia që bojnë muzikë, ka shumë të mirë për tënve, ama s'po di kon me përmen kështu me emër, po s'kom na një kështu që kur s'kisha, adin kështu me inota, me sene, me Okej. kështu tripat që s'kom me kërkon heq. E me dikon që kisha pas qef, e kum, e kum pas shumë qef, bashkëpunëtorin tem ma, ma të vjetër, Sinanin, Lasaliun edhe me të e Bona, Paladën, edhe me dikon tjetër, s'po di. Po do të lidh ty me, me Sinon, se dhe jeni Bashkë kena punu një kohë gjatë edhe ja di stilin edhe qashtu që. E di që Kështu jeni që mu mu realizu që ajo, edhe me dikon tjetër, s'po di, ka shumë këngëtar të mirë. Edhe të vjetër, Valla, edhe s'po të ri, edhe... Për muzikantas edhe për furagji nuk mungojnë. Nuk hekim, Ja, me- nuk hekim. Llojin tonat i kemi. Po valla, jo, unë e Jena shteti vogël e sene këtë po kriti kena. Feks, unë për shembull në Zvicër, atje nuk ka game, a din. Ka artista, po janë shumë konceptuale dhe do të thonë nuk ka sikur këtu në Kosovë që shkojmë bojmë duet me ato, me ato e mojmë të qysh tregun, Qa është? edhe hojnë ketë për një farë për Qa është? muzikë, a din. Edhe din m'ja vlerësu. Që të sene kom vrejt to, edhe që ky sen për me më të komunin kogja mirë, se mu- Po po po, ja, jo, ja zgasin dorën njëri tjetrit atë, edhe që fiks ti për shembull erdhën në emision, nerova, më nerova, di që shumë, për mua shumë sa një mirë dhe i kuptueshëm. Rab, shkojmë me një sos tjetër. Hellfire në shkollën e Scovildit mbi 800.000. që kjo emri po të ka zënë. Kjo djekstima e... Kështu e veç. E xhenemit. Polla. Edhe, ku që e ka një shije kështu. Një, një erë. Një erë, po në fakt. S'po di çka konte, veçim një erë, kogja si... Po dhe? Hajde. Ne të jesh më ta qesë. Opa! Okej. Kjo e ka një shije pak ma... Sikur do shijet lule, apo do... Që ashtë një erë lule i erë vallojnë. Po, ato barnishtat, apo de. Këta Një, kose një që asi lule që janë shku bletat në të, e janë dhi se bletat kanë hongër speca djekst. Bëne e zonë që e kanë bua asaj lule. E kom njorta djeksa, e di ti këto? Njorta djeksta. Po, që janë, uh, nëse nuk gaboj, është Nepal, Okej. edhe ka një farë djeks se mm, nëse nuk gaboj, jam, po të plas, uh, atje është 2000 metra mbi lartësinë mbidetore, nëse e atje, do të thonë, bletat hojnë uh, do lule që ju që janë djeks, po që afërmojnë djeksin mjau. Okej. Edhe këta është atë mjau, ti apo halucinacion farë, thonë që ti me një efekt sekundar. Po dhe haluca është din, po dhe? Po, edhe është një farë mjorti shumë i shtajt. E që ato, mu isha me pru në emision, unë e te e këshmi përvu. Por zotin, Po. e 100% është edhe healthy. E, healthy, është. E, në të koftë. E, shkoj. Hajde. A e din që si kjo qeza nalt edhe guha qaq kanë tash temperaturë. Edhe mi që kanë që e dyrë, thojnë, hen, qia, nëmë, qka, kene, a... Kjo është se aj në Shqipni, aj luesh, ka që u shku Kosovari. Ja bën një picë, ja bim picën. A, a do një diçka pikante, a din? Dje kështu e ka bërë. Edhe i bjen ai që si farë njoni pishti me sosa, e qatë kë, ja koll goja ke. Kamariera e hurno, bjen ma do ujë, tha, a do nej me gaz a pa gaz? Kur ja ka përmen me gaz, se në Kosovë thojnë, a po do të thartë, a thjesht. Kur e ka një ai fjalën gaz, kënena aty i koll goja ka thonë, bjerë ma edhe një shkrep, s'ka në qia në me ka këtë. Edhe na. Po sha zotin, Mu zor dorë se me të bo. është pak tension, po. Po, a mu e përballushme Po, që po është e përballushme. Ma miro me ongër djek se me ongër mëtë, se shqiptarët din ka njerë me të pru. Ha? Kështu që nuk o të më djek veç tomli, a din qysh e, lukthin ta qetëson. Po, po valla, tomli është, unë e këshillaj shumë tomlin, se është shumë sen i mirë ku ta është djeks. Po që ata kemi pru. Me të ongëlve që janë unë, a keni atë intervistën? Jo, Shumë të lezetshme, ma qënë. ku me gjetë nëse është në YouTube alo, pa të shku njani prej televizionave të Kosovës, edhe janë shku aty me marrë intervistë me një plakit 96 vjeçar. Dy vllazën ishin kon krejt fëmijët jashtë, kur kush s'u interesu më për ta, dikun me një fshat të Kosovës. Qaq lezetshëm ata, po i kishin lanë qaq keq, edhe RTK-ja ka qenë. Kanë shku edhe i kanë bo intervistë. Po, a po interesohet dikush për juva në këne, a me a din me qa çka po hani bë në këne, ata veç një lopë. Ai njoni 99 vjeç, ai s'folke, që ky 96 pak ma i kthjellt edhe e jep ke intervistën. Edhe që non stop po përgjigjke, po me tomël be veç janë unë. Ai plak i lezetshëm shumë. A din, a pregatit një diçka, a din, a dini me pregatit, a kush, a din kujdeset për juve dhe a din, na i me hongër, jo, vallaj, me tomël be qia nonën, non stop, a din a kështu e bëj. Edhe une, me tomël be qia nonën, që të... Po, e, a më shkon gëzuar me tomlin? A dhe gëzuar, që shkon bre veç me ujë, thojnë s'shkon. Po, da. Me që ke çka pijet shkon. Na me bojna me pul. A po shkojna me pi fillimit se kisha din qa që ja ku morë dorën. Shkojmë pi fillimit nga mu. Shkojna, po zgatë emisionin një orë e gjysë, se kamerat këto nuk kanë bateri shumë. Se buxheti pak. Sponsor apo nini? E. Që çfarë emisioni i mirë? Po, unë e keshtë emisioni jëtë. Okej, shumë një ta mirë ketë. Po, qa bën Santiona aty? Santiona, a dhe qysh, unë e prej fillimit të kum pas konceptin edhe ideja jeme u kon me udhëheqjen e vetë. Okej. Edhe mi ra pianos, me knu, mi tregu vicat, do me thonë, kisha qenë me një emision të kisha pas ftesën për ndaj televizionit vetë si moderator, që shi kanë ata late night show, Jimmy Fallon, ata që në Amerikë, ai është diq moderator. Po. Leq mos me kry shkollë, dush me kum, du me pas pak me të leme. E unë s'kisha pranu kur ashtu, edhe unë kur s'muj mu bu moderator. Qysh ka tjerë këtu në për Kosovë, në për Shqipni, që janë profi. Kur e ku menu, edhe i bi pianos, edhe knoj, sensi jem i humorit, dhe isha një 50 minuta, ja lidhim kry dy qysh. 5-6 moshkuj aty, në bend. Une, kamermonat, era që ke vjen aty. No, ka dosh një femën, kështu që se femna është krijesa më e bukur që ka ditë Zoti me fol, edhe mos na lor Zoti pa to, kështu që një femën rrin mirë aty. Sidomos fillimin që e kom unë intron ato, sponsorat, vicat, të vynë me pas dikon. Edhe dy të para që i kum pas edhe Rionën, edhe Margaretën, janë konë shumë të mira, po janë ma të reja, edhe rrugës për me kriju familje është pro, problemi është që emisioni jem është pak qashtu E ka konceptin. E ka koncepti pak me qashtu edhe kur është një gjini femërore aty, Normal. edhe ajo ka familje dhe sen edhe shkon të rënu edhe nuk mund është me vazhdu shumë gatë. Santiano është pak më e gjallë, është gjakovare, është dreq ka goja, edhe e përballon, edhe e bën me shumë qef ato, edhe besoj që ko me shty kogja gatë, s'ko me pas problem, si dihet kur jetës. Ma është edhe kimia Edhe, po. profesionale që e keni, unë e, e vrejta, a dim po fujmë pa prapa skena, në qysh ke ke shumë rrjedhshëm. Shkon rrjedhshëm, s'ka skenar aty, do me thonë që to pyetje që e kemi përpara që aty janë pyetje që na i bën producentja për secilin musafir, po aty kur të fillon muhabeti mu bu, është gjëna mi hi aty me pyetje personale e qysh i boj zakonisht krejt për secilin musafir, se është late night show. Unë për veti kur shkoj në emision të dikush, i pregadisin ata dhe të pyetje, po me tri e kryn krejt, se në brenda shtë me trive, ja zgati qaq mirë, apo kupton. Do të me bo muhabet shlirë. Jo, jo, unë e qato... Gjëna që s'kena djek diçka këtu, a diçka që kishim kalu mirë. Po, la, që, se këtu, këtu, këtu qërkuza, Po këtu, në lloj të ka thënë tash që këtë gjajnë kështu. Qa këmë na bo, a? Ah, Përshëndesim producentin tonë. Mos na lorë zoti pa producente. Po, rëb. Shkojmë me sosën tjetër. Exoresco, në shkollën e Scovildit mbi 1.4 milion. Tuk që renditet tri të fundit. që të e kemi një pulë që të mos një hargjujnë. E, Bravo. edhe kja në shkollën e Scovildit, nëse nuk gaboj, veç pak, ta lexoj. Okej. Kja në shkollën e Scovildit, A po në shpëzorin falë që të? kja në shkollën e Scovildit është mbi 1.4 milion. 1.4 milion. Po. Euro, a çka vëlla se na thanove. Evra. Euro. Euro. Kja është kogja djeks, po është edhe kja e përballueshme si çdo sen. Po, unë e piqes, po, o, o, je, je, je. Që mos më ma qetë prapë këna me, me mos më bëni hile këtu. Të lu shahna. Hajde vllose. 100 puni kam. Ka 50 cent. 50. Nga ku morë dorën që tash Jo, ti mos më ullish një mesazh. të ha komplet, të ha komplet pulën. Se me kizis pak, Ja. kur ka ma shumë ushqim, Trajtohet më shumë. që kjo që teknika. që ka përvojë. Ah, Mm. Ma mirë me unë këtë, e një ma pak. Që e pas një vështirë shumë interesant. Mhm. Çka bëhet me bo një sup komplet për keq të me? Po të kallzoj Edhe paramendo edhe e nxehtë me përvlu, do me thonë, krejt, për këtë që të me nisu, që janë kone ata Jackass, që janë kone ata Amerikancat që bëjshin, si di, je gjenerat pak më e re, s'di atë ka ro me, me, me i përcjell ata mi po. Ata që shtu e kanë pos një farë tripi, nëse okay. kujt i qëlloj ke për të më konë 4 a 5, ata kanë bu budallakina të mdhaja. Okej, edhe i kanë bo shtu supa... Cili është ai sosi me, me sushi ai i trenti? Ah, wasabi. Wasabi. Wasabi, po u shon qaja. I bjen ati njonit, i bjen njonit ati wasabin që kaq me marr me hun. Pe di, pe di, um, Jean Reno. Syni qëtu i del. Jean Reno është ai francezi. Ai aktori francez. Francez. Po, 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 po. Edhe është, nëse nuk gaboj, është një realizator Luc Besson. Është realizatori francez. Me no. Me no. Është një realizator. Pasha zotin. E ai e ke hanaj ku na qa? Po. Qato? Po, po, po. Jackassat e morin me hun, do me thonë qatë wasabin, paramendo qatë bon. E bashkë kisha pos qef me provu një supë me bo me keq qëtu, edhe Ka për bo me kjo, ketë edhe po. Një, veç dy lugë bi, me Ah, shtimi. veç dy lugë, ja, dy lugë të kapin hun, ta më bo kjo. Okej. Ka gja, veç me, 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 me menje teme, që kë, Që kjo ma djegësi. u konë kogja, tash apshe, dikon, dikon nuk e djeg. A mu kjo, a, a di që është, kjo do më thonë e ka efektin pak ma vonë. Ma vonë, a? Kanë sa me ardhën e vllovje? Hajde mas nesë. Në mo e një A jeni këtu jo, a do në ne vi? në telefon jemi, Po. thirrë mos e gjure, edhe zakonisht të susa vinë shumë e Ma vonë. Do më Po, thonë ne- pjesën e trupit mraqëm. Okej. Ka sa i pagun po Producent ata? A krejt komplet aty. Ka gja është kosto e madhe edhe fatmirësisht kemi sponsorat për ditës pari kemi shumë serioz dhe janë shumë të mirë që i përshëndesim. Edhe faleminderit që janë se unë s'kisha pranu me bo një qasi emisioni pa e pos qatë vend, se krejt emisionet që kanë bo në Kosovë, me një sint, me një klarinet, a din, është fukarallëk. Po. E ka muzikanta qaq të mirë, kështu që unë i kom aty edhe dy vllaznit, edhe katër tjera si shok, kolegë që kum punu moti me ta. Plot kanë ardhur në emision Hotri Bendit. Edhe shumë kolegë thirin që ta që jetojnë jashtë, e, ko me konë në Kosovë që të ditë, a muj me ardhë, me intervistë më së ngusë shumë a din, Po. i përjetojnë intervistës, për shkak të shameve të mija e sene, po kur e din që ju del mirë për cilja e bendit, anë ne kanë qef me mi dal një kujtim i mirë në YouTube. Kështu që, kogja, tash mi, mi, mi kallzu ato rrogat, i bjen kështu pak se a din. Po, Feksione. paguhen mirë edhe është një orë, një orë e gjysë punë një javë, A duke edhe po, paguhen po, mirë po. dhe kënoqen, po. Unë e raportat e se e di se sa kushton një emision profesisht, jeni shumë, edhe është emision, emisione të rolla që kanë bend, që kanë atë shumë ekipës, që dhe janë të koordinuar. Që ashtu, Unë e besoj që masi je që 6 vjet, besoj që e ke sistemizu mo atë pjesë, që ashtu. edhe normal që edhe ndjesia edhe njerëzit që janë aty, kënaqen me punu dhe besoj që ato thash i kanë 100% edhe rrogat e mira, Që ashtu. po dhe kanë edhe punën e mirë. E kanë punën e mirë edhe nata, një grejt. Problem është, ekipe e madhe jemi na 15-16 që marrim rroga aty, edhe që 6 vjet, edhe rroga kogja si të mira, po fal YouTube-ës edhe Facebook-ut që na sjellin të ardhura, plus sponsorat, na ja kena dalë. Ma mirë o me zgat. Jo këto, se këto s'kem nevojë, mashallah, i nalt, na ka, na ka shpërbly, po me zgjat ma shumë se me bu shkurt e mos me koni knaqën, apo kupton? Fiks. Ma mirë, ma pak me fitu, ta Edhe thashën më e, knaqë. s'po du mi shajt tjerët, po kësirin qëtë një sent, një piano, një këne, hajde se kom bendin, kur shkon aty një piano, s'ka zërim, as s'ka kurgjo. Unë e kom me zërim, me sound mjeshtër, me këtë, krejt kongë që ka gjiron aty, shkojnë në studio, Po, po. Edhe e ndryshe. rregulloj. Ti s'ki me njët vetën ku ke knu aty? Po thua? Aj, zotin arrujt. Se, E kushti, e, bre, i e kushti thashë- zonin e metës. Ja, e, mirë. E pas ke knoshti. Qështu? Faleminderit edhe njëherë. Uh, qëre, ki shku kogja larg. Okej. Po s'do me thonë, Po. që ke bu në esencë dhe qëta ditë. Shkojmë me sosën e radhës. Voodoo Reaper në shkallën e Scovildit mbi 1.5 milion. Për mu janë ndër sosat që ka mas shumë të efekt. Që kë? Po. Amo, këto, pe shkojmë si një farë challenge pe mushmi kogja. Hajre e doftë. Unë e tham hajre e zgaft. Unë e s'pe thëmë qysh do deri në fund se. Okej. Okej. Kjo është fundi, fundi. Qa i kisha lidh, thaj që të me që ngjyrë. Ferrari Red. Okej, edhe këto e kem zakon, kështu, me shku sa ma shpejt. Sa ma shpejt më ongër, a? Një, dy, tre. Hajde. Këta tjerë i patën emrat Helle, Sena, Nik, Nik, Crazy, bla, bla. Kjo voodoo. Ky voodoo, atë kishë me të mashtru, atë në voodoo. Ky është i, i butë. Ky, Shpëni. ti e han kojshia kullës atje në shpi. E përballueshme. Këtë po dokën përballueshme fillim. Nice, ha? Shijen të mirë e ka. Që ky, na i ka djeg sjalicat. A di që ka erën? S'ka tu se rishta që kollën, a din? Në Kosovë. Si pas në një ato të kollë, kërvish, ko gjashtë i ngjajshëm me qëta e ko qatë për djegësimën, a, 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 a. Unë në fillim s'e përballojsha hiç. Ja merr dorën. Ku po djeg? Kur pe di që i para fundit. Ka qa djegs. A, va, va, që të përshkëshëm, edhe me mjaltë. Vish bash po më intereson që i bën mjalta. Producent në mëse kam e fut. O shit. Va, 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 va. 1.7 milion. 1.7 a 2.7 se di veç qilëzën ma ka blloku kejt. E kam një pyetje. Noshta, vazhdoj. S'di jam më me ta kthy veç. Robert, Ha. challenge mi ndru telefonat për 60 sekonda dhe secili ka drejt me lexu një mesazh prej telefonit njëri tjetrit. Sa është mirë, a? Unë e të shoh pas syza dhe ashtu. Apo t'ja keq? Ah, ka qa. A, va, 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 va. Që? Okej. A më mi marrë syzat? Okej. Ë, Fita po do jev. Fita pa djevë është aj. A pa djev. A po do jev. Po, Të dua shumë po thot Bahiria. të dua shumë Bahria, ma më ka përshëndet një E përshëndesim. Bahri që është i pa djeve. Allah. Ku është lokacioni, Robertit, pas ka pyet? Letke. Ke let të unima, kuku, s'do në i del. Ta po është e me thash, po s'desha ma lëmtu. A në në shkruar që kom të rritë që kaq. E jo betoni që na bone. Ky ka gjajt jaks. Për me që kjo, e ke Katili. shumë. Robert, ka veç me thonë që challenge-in e ke kry. Por Bravo. Do më thonë challenge-in normal, dhjetave ke kry. Tash kam me që ky fundi, nëse do me barazu me Alba Pollozhanin edhe me Ibron që kam. Kresha se ka bo, Se i ka djek që ky fundit. besoj. Nëse do me shku, vazhdojmë, përndryshe me këtë sos, nuk kem asnjë pyetje veç për challenge. është puna që unë s'kum besu që i mri dhe dhe i treti, i katërt, i qash nuk Ashtu ka thoj djek ke. skur. Kur t'ja dhonë fjallën dikujna s'ja prishi kurr. Yes. E ka dhe ku shty dhe në dhjetën, masi s'jam marakli djeksit penali me qikaq. Në bërë, faleminderit edhe një herë. Një këshillë për tjerët. Nisë janë një pishin turit, edhe shkoni te shpia me një herë. Ja, mos e leni, do me thonë, s'ka sen më të mirë se me, me provu veten në gjithçka. Edhe me sfidu veten. Edhe me sfidu qashtu, kështu që një sen që i kum tut edhe i kum mika në kne, kështu që tash kur s'kum ju tut kur gjofit, që më qesin në shumë. Çfarë do speci ma qitë të të bere ko se ta qaj. Që tash ja, ma e ke kalu atë fazën. Edhe me zis po pres me këshyr efektin ma vonë që shko me pas. Thiri. Thanks, huh? Thank you. Hey, faleminderit, Tony. Ciao. Hot vibe, good show. Spicy show. Oh, oh, spicy show. Hot vibe, good show. Spicy show.